E kemi të rikthyer në studio për të folur tani për temat kryesore të politikës, të cilat ne i kishim dhe tek pjesa e pyetjes së ditës. Aty kishte dhe shumë komente, gjithashtu ishin përfshirë dhe njerëzit te kjo çështja e vulës së Partisë Demokratike, se si e gjykonin ata vendimin që u mor së fundi nga ana e gjykatës apelit, ku duket se e ka rikthyer gjithë situatën në pikën zero. Ose më saktë e ka rikthyer vulën një pakicë brenda Partisë Demokratike, sikur se pretendojnë disa, shumica duket se ka mbetur sërish pa një vulë, por që duket se ka zgjedhur një zgjidhje për t'u regjistruar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Pyetja, çfarë ndodhi me vendimin e gjykatës? Ervin Mirëmëngjes, mirësanajve, Ervin Koçi, po të prezantuam më përpara, prandaj na duket sikur Ervin Koçi gazetari politikës, aty CNN. Çfarë ishte ky vendimi i gjykatës apelit? Praktikisht gjithçka u kthye në pikën zero kur nisi dhe konflikti sa i përket drejtimit të Partisë Demokratike. Jemi në dhjetorin e vitit 2021 ku zoti Berisha kishte mbledh komisionin e rithemelimit dhe zoti Basha bionde të mandat drejtimin e Partisë Demokratike. Praktikisht vendimi i gjykatës si ktheu gjithçka nga fillimi dhe gjithçka duhet shqyrtohet sërish në gjykatën e shkallës së parë. Çka do të thot, vendimi i gjykatës apelit do të merret në shqyrtim nga gjykata shkallës së parë Tiranë, dhoma civile. Pasi dhoma civile të japi vendimin, do i lindin drejta sërish palëve që ta ankimojnë gjykatën e apelit. Që thot, kjo historie e vulës mund të vijojë edhe një vit tjetër, mos më gjatë, nëse do të vijohet me një të ritme siç ka ndodhur deri më tani. Si reaguan palët kur morën ky vendim, një përmbledhje e shkurtër, domethënë. Qësesi njëra palë shpreu fitoren, ai që doli me fituarin këtë rast pavarësisht se blenë tekso, gjykata nuk i dha drejtë as njërës palë, por prishin një vendim shkallës parë dhe tha ky vendimi nuk është marrë në mënyrë korrekte dhe duhet të rishqyrtohet. Pala me fituar është ajo e zotit Engjëlet Alibeja, i cili normalisht duke bërë vendimin e zotit Gjukri, qyshtari Gjukri, është personi i cili mban de jure vulën dhe siglën e Partisë Demokratike për të regjistruar në zgjedhjet vendore të 14 majit, pasi blen theksohet se s'ka dhënë fati për regjistrimin e partive. Ndërsa zoti Berisha sigurisht pati mërzi, por ishte një mërzi e cilën ai e kishte shprehur edhe më parë. Konferencat për shtyp që zoti Berisha mbajti javën që shkoi, shpesh herë thoshte që diplomatë huaj kanë ndërhyrë ke gjykata, zyrtar të lartë të qeverisë kanë ndërhyrë te gjykata që mos marrë vendimin, pra duket se ishte i përgatitur për një vendim të tillë nga ana e gjykatës. Çka u tregua më pas edhe me veprime konkrete ku menjëherë pas vendimit të gjykatës arriti të gjente një streh, nëse mund ta quajmë, politike për të regjistruar kandidatë primarëve që unë një paqartësi kam, tani themi grupimi i Alibejait, ne që okay, doli fituar në tërë këtë betejë paktën për momentin. Si janë të organizuar këta të Alibejait? Do me thënë, Alibeja është dikush që për momentin ka në dorë, le themi PD-në e dorëzuar nga zoti Basha. Por që ti thua nuk është, është de facto apo de jure tani, do me thënë, zoti Basha me letra figuron e ende si zoti Basha është kryetari i Partisë Demokratike si pas regjistrit të partive politike në gjykatën e rrit gjyqësor Tiranë. Nëse mund të doj zoti Basha tani e rimerë sërish kreun e PD-s, po themi tani zyrtare. Zoti Basha ka bërë një dorëheqje publike, po jo dorëheqje mund të themi juridike, pasi vjen tjetër regjistruar. Po jo me letra, le të. Jo me letra. Po atë pse nuk zgjidhet një kryetar i ri, për shkak se zoti Basha është dorëhequr? Sepse ka një procedurë të caktuar për zgjedhjen e kryetarit të Partisë Demokratike. Kur dorëhoi zoti Basha, struktura drejtuese në atë kohë thanë që zgjidhja e kryetarit të ri për mos krijuar përçarje do bëhet pas zgjedhjeve vendore të vitit 2023 që jemi. Në atë kohë nuk e se kishim një datë, edhe u mendua që po ta shtysh kaj shumë, thjesht do të thelloj përçarje brenda partisë, por duhet zgjedhur shpejt, siç vijoi pjesa e zotit Berisha që ne kemi kryetarin e zgjedhur tjerë tjerë, siç ka vijuar drejtimi i partisë deri në para pak ditësh. Tashmë zoti Alibeja do të vijojë të ushtrojë kompetencat e kryetarit të Partisë Demokratike. Nuk është kryetar kukullën se mund të jemi kështu, nuk është një kryetar i zgjedhur apo jo. Nëse zoti Berisha është kryetar i zgjedhur, nuk kryetar me një autorizim të posaçëm nga kryetari i partisë për të ushtruar kompetencat e kryetarit. Është si të delegosh kompetencat siç e bën zakonisht ministrat apo drejtorët e caktuar që për një farë periudhë të caktuar delegoj kompetencat varësi tim dhe unë vetë nuk merrem me këtë punë. Praktikisht zoti Alibeja thjesht ushtron detyrat e kryetarit të partisë, por gjithsesi sado që mund duket minore si çështja, është madhore pasi kemi parë një grupim tjetër i cili ngeli pa një sigurt për të regjistruar kandidatët. Ervin, një pyetje, ti je gazetar me eksperiencë, po a mund të prishë punë ky grupim? Domethënë ka një grup njerëzish në politikë shqiptare që po i quajnë këta si një instrument për të prishur punë.
ose që mund të përdoren nga... Mekanizmi i, apo formula e zgjedhjeve vendore, para shikoj që edhe një vot e vetme mund të humbi mandatin e kryetarit të bashkisë. Kemi parë në vitin 2011. Jo, e kisha ashe qëllimshme për shumë që nuk donin përmes këti grupimi... E qëllimshme, e pa qëllimshme ndarja votave, si të mos brënda një partije, është praktikisht një autogol, nëse mund t'a quajmë kështu, miqi që edhe Dea pak më përpara duke folur për sportin. Është një autogol i madh brenda një partie politike, nëse nga një subjekt dalin dy kandidat. Sigurisht janë zgjedhje vendore dhe kur zgjedh kandidatin, ti praktikisht e di që do votoj filanin sepse ky është kandidati që unë para pëlqej. Po kjo është një pjesë e votuese, pjesa më e madhe është unë do votoj kandidatin e Partisë Demokratike. Pasi njerëzit vijnë ta shohin zgjedhje vendore si zgjedhje politike. Dhe krahun tjetër pasaj është një ngërç shumë më i madh që ka të bëjë me vota politike që janë këshillat bashkiak, atje është vota politike për zgjedhjet vendore, ku tashmë me formulën e koalicioneve, kandidatet e zotit Berisha për kryetar bashkie do të jenë në siklën një koalicioni ku partiu të Hesit do jetë Partia e Lirisë, ndërsa mbështetësit e zotit Berisha automatikisht do duhet të japim votën në këmbim si vot politike Partisë së Lirisë për këshillat bashkiake. Pas aty do jenë vetëm kandidatët e zotit Meta. Po mirë, marrim Tiranën. Për Tiranën dim zoti Kliçi që është, themi tani, nuk them do përfaqësues i PD-s, po kandidat si i koalicionit. Po. Nëse do ta quajmë sërish të pjesë e Lirisë, okay. Edhe të tjerët i kanë zgjedhur kandidatin? Nuk e kanë zgjedhur ende një kandidat për Bashkinë e Tiranës. Apo jo? Ose pak nuk e kanë shpallur. Kodi para shikon që ka ende 20 ca ditë për dorëzuar listën e kandidatëve. Po flitet ndonjë emër që mund dalë tani? Faktikisht, nëse do të garosh për të fituar bashkinë më të madhe në vend që është kryeqyteti, kandidatin do ta kesh shumë kohë më përpara, 2 vite para. Jo, ka një problem tjetër në këtë gjithë historia. Ka komisioner mjaftueshëm, domethënë që të ketë pala e Alibeajt, e Berishës, si ta zënë të çështë 5200 qendra votimi, të cilat do ngrihen në gjithë Shqipërinë për zgjedhjet vendore, pak nga që ishin në zgjedhjet e shkuara parlamentare. Llogarit 5 komisioner për qendër, da të ndahen tek e qif pak të gjysma do të kesh nga 2 komisionerë minimumin, dhe është vështirë që të gjesh aj shumë komisionerë, ku ti ke një përplasje ka ishtë madhe brënda partisë. Po përpitim të imaginojt elektoratin e Djath, ose elektoratin e Partisë Demokratike. A i do të shkoj ati, do të shikoj emrin e kandidatit të PD-s. Dhe emrin Zotit Basha. Flet. Edhe emrin e Zotit Bashan. Ke vota politike, është emri subjektit dhe emri kryetarit. Po, imagjino. Pastaj do ketë këtë tjetrin që janë të zotin zotin Berisha duhet shikoj zotin Meta. Zotin Meta. Po, për të votuar zotin Berisha të votoj zotin Meta. Dhe kjo është ngërçi që është krijuar brenda opozitës. Pra ne blend teksohet duke qenë se është koalicion opozitar. Ke vota politike që janë këshillat bashkiak, aty nuk ka se mund të bësh një formulë miks. Pasi marrveshja ndërmjet zotit Meta, zoti Berisha ka qenë e qartë. Unë të mbështes gjithë kandidatët për kryetar bashkie, kudo ku ti kesh. Antarët e këshillit. Këshillat bashkiak unë do kem listën time. Tashmë zoti Berisha nuk ka ku të ketë një parti që të ketë listën e këshillave bashkiak, pasi siglën e PD-s e ka tjetër kush në komand. Paktën sipas vendimit. Kështu që është detyruar që mbështesë zoti Berisha ata që mbështesin linjën e zotit Berisha brenda grupimit të Partisë Demokratike, militantët e bazës, simpatizantët të gjithë. Por t'i dhëmë bështetje politike së të Berishët, do duhet votojnë Zotin Meta. Zotin Meta, qarë. Pytja, një tjetër çështje që ka ngritur goxha në diskutime është edhe kjo pjesa e kohës televizive ose fushatës elektorale që tashmë do nisë dhe zyrtarisht. Tani, si do ndajnë kohën, kohën e fushatës elektorale këto partisë? I bje që koalicioni i partisë Lirisë, po themit, mos ketë kohë fare televizive? Do ketë, po do ndajnë dërmjet Zotit Meta dhe Zotit Berisha. Dhe ndërkohë, zotë Elibe do ketë sa... Ke koha që i përket Partisë së Lirisë, do duhet që të ndajnë ndërmjet tyre. Ndërsa ke koha e Partisë Demokratike, për fushata, reklama, tjere, tjere, se kodi pra shikon dhe reklama faljas nga transmituesi publik. Do e zotë Elibe me kandidatet e ti, që do ketë e pjesë më të madhe të reklamave. E njëta gjë është dhe ke fondet e partive, është një element shumë i rëndësishëm. Janë fondet vjetore që jepen subjekteve që i kanë periodike çdo vit, që llogariten mbas numrit votave në zgjedhjet e përgjithshme. Pas datës 31 mars, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të bëjë shpërndarjen e fondeve. Fondet normalisht do shkojnë në arkën e PD-s, e cila drejtohet nga zoti Alibeaj, ndonëse jo fizikisht, pasi në seli ka mundësi të mund të shkojnë sot, por gjithsesi është ende disi dyshim pasi zoti Alibeaj është pallur nën gradën nga zoti Berisha, pra është personi i cili nuk pranohet brenda selisë së PD-s, një paradoks gjithsesi dhe kjo çështje. Fondet do shkojnë në llogarinë e PD-s, llogarinë e PD-s administron sekretari i përgjithshëm i cili është zoti Gazmend Bardhi me letra. Gjithë parat
Jo, e me sa po kuptuar mund të rikthehemi prap tek opozita e korporatave. Po. Dhe mund të rikthehemi prap në kandidat të kësaj natyre që mund edhe të fitojnë. Është përzgjedhje është vështirë që të fitosh me kandidat anonim. Don se janë zgjedhje vendore ku përgjithsisht personat lokal kanë influencë më të madhe, por ato personat lokal vijnë nga mbështetja e Tiranës. Pjesa më e madhe e tyre. Kështu që unë duket praktikisht e pamundur që ti 20 ditë para afatit për dorëzimin e kandidatëve ke deklaruar disa kandidatë, po unë pyesë gjithë gazetarët, asnjëri nuk ja di emrat atyre, asnjëri nuk i mban mend. Janë persona anonim. Po Tirana është detaja më e rëndësishme mbi gjithë. Ka prezantuar kandidatë në Korçë, në Kamës, në Durrës, Sarandë, në Mallakasër e njohim pasi ka qenë kandidat për deputet dhe ka qenë shumë i votuar si vot preferenciale. Zoti Kaplani, ndërsa në vendet e tjera nuk e sinjep njerëj emrat që ka propozuar zoti Elibej. Ndërsa Crown Theater kemi zotin Berisha i cili ka bërë primarin, në një farë mënyrë apo tjetër ka bërë një PR shumë të mirë të kandidatëve të tjerë, opinioni publik praktikisht njeh. Më trovo që mundin ajo që po thoja. Pra tani në zyrat e PD-s i bie që ti largohet zoti Berisha dhe të futet grupimi Alibeja. Sipas vendimit të gjykatës zoti Berisha do të lërë zyrën e kryetarit, aty të futet. Plus minus kur mund të ndodhi kjo sepse e kemi parë se çka ndodhur në selinë e Partisë Demokratike kur janë bërë këto ndryshime pushtetësh. Presojmë që mos ndodhi sërish e njëjta gjë. 8 janari është një ngjarje e keqe për Partinë Demokratike. Do të thotë sa gjasa ka që Berisha vërtet ta lëshoi zyrën e tij. Zoti Berisha ka njoftuar që zyra e kryetarit nuk lëshohet. Ai është kryetari i Partisë Demokratike, por personat e tjerë të cilët kanë mendime ndryshe, sipas statutit të miratuar, sipas mbështetësve të tij, lejohen fraksione ndaj në PD mund vinë të gjithë përveç zotit Basha dhe zotit Alibej. Këto janë dy persona non grata për Selin Blues të drejtuar nga zoti Berisha. Është një formë seriali Netflixit tashmë. Jo, që do të jenë një sezon të ri. Do të jenë pa opozitë, mund ta themi këtë apo? Deri diku. Pa opozitë jo, po pa Partinë Demokratike as këtë nuk e themi, pasi sigla do jetë, po do jetë me një opozitë të përçarë. Dhe kur zihen dy vet fiton një tretë me fituar majoranca. Nuk është shqetësuar fare për se ti je shqetësuar. Nuk ka asnjë shqetësim, ha. Politikisht është shumë në rregull. Jo, se kuptoj pse qesh, do. Jo, do të thotë çka këtu po. Jo, po do të jetë shqetësuar se shumë normalisht kryeministri një vend. Do të thosh me rival të fortë që ta merr që ta shihet fitore. Ne mund ta bëjmë krahasimin me Shkodrën, që është dhe objektivi i ndërruar nga ana e socialistëve këtu 30 vite. Momentin që ke dy kandidat të djathtë për Shkodrën, ti do përçash votat aty të mes. Logjikisht dhe kandidati i Partisë Socialiste është goxha i avantazhuar që t'i afrohet me vota ati që ka më shumë. Siç ndodhi 6 mars në vitin 2022. Diferenca ndërmjet kandidatës së majorancës dhe zoti Spahia i cili fitoi që diku rreth 2000 vota, më pak se 2000 vota. Ndërkohë që ishte edhe një kandidat i tretë i zotit Bashë i cili kishte marrë 10000 vota. Që praktikisht e ngushton diferencën nëse fut dy kandidatë. Mirë, kudon, ka akoma shumë pyetje, po që s'mbaron asnjëherë. A gjithë mund të jetë normale tek ne, zgjedhje normale, fushat normale. Jo. Diçka do të jetë, do ta vëm pak atë shenjën tonë kështu të çuditshme. Mirë. Faleminderit. Faleminderit juve.